Dhe u ta të përshëndes. Ma fal, nëse ke pritur. Përshëndetje për... Ska lidhja. Përshëndetje Alketa për ty, po ashtu dhe për shikuesit e cilët janë duke në ndjekur, pra si që përmendet festivali Kosova Biker Fest 2024, nesër do të shënon edicionin e dytë. Dhe për këtë temë do të flasim me Fidan Ametin, i cili vjen nga Federata e Motociklistëve të Kosovës. Përshëndetje, mirë mëngjesi, Fidan. Përshëndetje, mirë mëngjesi dhe për ju shikues të mëngjesit RTK-s. Nesër fillon pra edicioni i dytë. Diri ku keni ardhur, sa i përket organizimit, jeni bërë gati me gjithçka, si pas planit? Atëherë, pasi që është edicioni dytë, jemi matë pregaditun, edhe jemi të pregaditun, po shkëthuj se 95% gjitha procedurat ligjore, njoftimet, jemi po thuj se gati për festën e madhe që do të vjen nesër. Është edicioni dytë, si që përmenda me herët, qëfar e veqon këtë edicion prej edicionit të parë, si që është mbajtur pra vitin e kaluar? Çdo herë e parë ka pak më vështërsina, pak më të mëdha, edhe gabimet cilat kemi mujtë mi bo vitin e kaluar, këtë vit jemi mënu me i përmisu, edhe ka shku gjithçka qysh është më së miri, po mendoj që jemi përgatitur për nesër e shtunë me datën 3 për festën tonë, që është Kosova Biker Fest. Do të mblidhen motoristë të shumë nga vendet të ndryshme, jo vetëm nga Kosova, por nga Shqipëria, Malizi, Maqedonia e Veriut, Prisheva, po ashtu edhe do të ketë edhe motoristë nga Mërgata. Sa është rëndësishme kjo? Po, pjesëmarrën kësa i dhe dhe vitin e kalium kam pas pjesëmarrët madhe, thuj se më i me cekë që është një ndër festat më të mdojat në Balkanë. Këtë vit po ashtu kanë konfirmu pjesëmarrje nga Mërgata, Ballkani komplet, Kroacia, një grup motoristave kroat e shumë të tjerë. Do të jetë numër i madh, më them duket 4000 kanë qenë vitin e kaluar, mirë po sot nesër pritet që të jetë një numër edhe më i madh i motoristëve, për shkak të ndoshta që do të jenë edhe nga vende të tjera. Vitin e kaluar ka qenë hera parë, shumica kanë shumë mos me qenë të informuar, por këtë vit tash është bërë tradicionale Kosova Biker Fest. Këtë vit ka konfirmim më të madh të motoristave, të kolegëve, që mendoj që ka me qenë numri edhe më i madh vitin këtë vit që jemi. E nëse flasim për agendën ditore të ditës së nesërme, do të nisni prej orës 17:00, ku do të mblidhen këtu në sheshin Gjorgj Bush motoristët të cilët do të jenë pjesë e këtij festivali, po ashtu dhe që do të bëjnë defile nëpër qytet. Po, në ora 17:00 fillon mbledhja e motoristave. Në ora 19:00 është defileja, e cila fillon nga këtu sheshi Gjorgj Bush. Ka pjesa një burnit, mrapa komunës, në pjesën tjetër, në pjesë të qytetit bëjmë defile, gjithmonë në përcjellje me policinë e Kosovës në bashkëpunim me ta. Pastaj në ora 19 deri 20, në ora 20 është hapja zyrtare, pastaj fillon koncerti muzika. Do të jetë i pranishëm edhe kryetari Përparim Rama në këtë festival? Po, po, ka konfirmu që ka mërkom pjesë e defiles dhe e koncertit. Bileha citu që dëna me dalë me një motor të vogël ma përpara për shkak të eksperiences, por mendoj që ka shumë njerëz zyrtar që janë adhërues të motorave dhe kanë konfirmu pjesëmarrjen si nga drejtoritë ndryshme, ministritë e tjerë. Sa është rëndësishme për kraja e institucioneve të vendit për organizimin e këti festivali, cili do të mbajt nesër? Po, kur të flasim për një festival ka shtë madhë, në është thuje pa mundur pa bashkëpunim me institucionet. Në këtë rast falenderoj, Shqytëzërasën me falenderu Komunën e Prishtinës për Parim Ramën dhe drejtorit e ekzekutivin, cilët nga kam bështet, nga kam përkron në procedura, në leje, në gjitha këto, po ashtu Ministrinë e Sportit, është e pa mundur, thuj se pa institucione, pa bashkëpunime institucione, sepse dhe ne jemi federat institucion, kështu që është e pa mundur, mos me bashkëpunime zvejti, me realizu një projekt kashtë malë. Atëherë, si që përmenda me herë, do të jenë pjesë e këti aktiviteti të madhë, dhe të jenë edhe policia e vendit, përshkak që
janë një numër i madh njerëzve, po ashtu vinë edhe familjarë të cilët kanë dëshirë t'ju shohin gjatë defilesë, po ashtu edhe për shkak të numrit të madh të motoristëve që do të jenë. Po, në këtë vit kemi bërë kërkesë edhe më të madhe policisë së Kosovës, me pas numër më të madh për shkak që në shku gjithçka që është më së miri, po ashtu edhe kompanitë sigurimi kemi shtu dukshëm numërin më të madh të trupa fizik, dhe më thonë roje, po mendoj që ka më shku që është më së miri, sepse jemi edhe të pregaditur deri në atë pikë që më shku gjithçka në rregull. Do të ketë edhe një panajer këto? Ku do të promovohen aksesorë të ndryshëm? Po, është një pjesë, cilën ka aksesorë të motorra, është një pjesë në fund të këty në shtëpi, zau është pjesë e panajerit, lloj mini panajer të quaj ashtu. Për shkak që të jetë sa më i ngjeshur aktiviteti, do të thotë është menduar edhe për këtë. E nëse ndalemi sa i përket programit artistik, atëherë kush do të jetë pjesë e këtij programi, që do të fillon prej orës 20 dhe do të zgjas deri në orën 24, ku shumë qytetarë të cilët e duajnë muzikën mund të vinë të argëtohen në shoqëri me familje apo me kanë dëshirë ata. Po, që thash vitin e kaluar, hera parë, ka mundësi që kemi bërë edhe ndëlqime të vogla. Vitin e kaluar kemi marrë lehen deri në ora 12, mirë, po me shkrim nuk e kemi pas cekne, në është dashë me ndërprej koncertin në ora 11, që ndështë edhe ju kemi me të bërë që adhëruzëve të motorit dhe të muzikës. Këtë vit e kemi lehen deri në ora 12, në ora 8 fillon performon Alban Skënderaj, Rëdan Makashi edhe Elton Deda. Kjo më ndaj që është një muzikë e zgjedhur tamam edhe për motorista edhe që po kërkuat. E nëse flasim sa i përket motorve, nëse flasim për zhurmën, atëherë çka mund të thojmë në lidhje me këtë? Si që të cika ma herët vitin e kalum, nështa ka pas pak zhurma më të ndohë, por kër është masa më dhe është e pa mundur me menagju komplet, por kësaj radhe kemi shtu shumë forca të policisë të Kosovës, jo për të kriju në ndonje pasiguri, po për të me shku që është mësë mire dhe është zotit mësket asë ndonje lëndim më të vogël, të shkoj që fundja kjo është edhe kushtushme, edhe mundushme, jemi mundu, edhe pra ndaje ko emnin Kosova Biker Fest, nuk ko na emnin përveqëm, po ko emnin Kosova Biker Fest, cilin iftoj gjithë motoristat të marim pjesë, të jenë pjesë e këti eventit që është i kejtë Kosovës, jo veç i ndonjë njërit, me shumë knaci, nëse veç ndonjë klub kemi harru të i bëjmë ftesë ose thiri, ose i bëjmë ftesë publike që të vinë të marim pjesë në këtë ngjarje. Faleminderit. Vidan, faleminderit, suksese. Faleminderit edhe juve, edhe neri kisha lut kolegët motorista që të vinë të kënaqen, të shijojnë muzikën, të shijojnë kolegët, bashkëbisedojmë me kolegët, sepse ti tregojmë që ne komuniteti i motoristave jemi sportist, kemi zemrën sportistit, edhe dimë me bëhë më së miri e jo me bëhë zhurma ose sende që s'na kanë hije neve si motorista. Faleminderit. Faleminderit juve. Atëra Alketa ishim pra me Fidan Ahmetin, me qëras biseduam për edicionin e dyti cili pritë të mbajt nesër e që ka të bëj me Kosova Biker Fest 2024.